Mirëmbrëma, unë jam Klodiana Lala dhe ky është emisioni Në Shënjestër. Edhe pse vitin 97 duket larg në kohë, duket se përplasjet midis bandave që prodhoi ky vitim brapsht vazhdojnë të jenë të pranishme edhe në ditët e sotme, madje duke sjell viktima të shumta. Këtë mbrëmje do të ndalemi në lushnjë ashtu sikurse kemi bërë edhe mbrëmjet e kaluara duke u ndalur tek qytete të ndryshme, ku kemi trajtuar përplasje mes grupeve apo bandave kriminale. Është një vrasje që riktheu edhe njëherë në vëmendje terrorin që po prjeton ky qytet kohë pas kohe. Elton Mermali, i akuzuar dikur si antar i bandës Saldo Bares, i cili mbante emrin e ndryshuar Alban Semaku, u gjeti vrarë më 17 tetor 2021. Ai kishte dy plumba në kokë dhe një plumb pas shpine, shumë larg banesës së tij në Lushnjë. Kishte vetëm 2 muaj që ishte liruar nga burgu dhe u gjeti pa jetë pranë tregut të shpendëve në Peqin. Vrasje kjo që si pas hetues vërshkryer në hakmarin dhe në përplasjen mes bandës Aldo Bares dhe bandës kundërshtare, ku tashmë kreu i saj është Leart Haxhiu, një prej njerëzve më të shumë kërkuar të botës së krimit. Madje policia e ka konsideruar si njëri të jetë rrezikshëm, përderisa emrin dhe foton e tij e ka publikuar pak ditë më parë duke premtuar një shpërblim të majmë për gjithkënd që jep informacion për kapjen e Laert Haxhiut. Dhe pikërisht, gjetja e pajet, pra i vrarë Elton Mermalit pranë burgut të Peqinit, ku vuan dënimin me burgim të përjetshëm Aldo Bare, u konsiderua si një sinjal që autorët e dyshuar i dhanë i shkreut të bandës së Lushnjës, me sa duket për t'i thënë që ata janë më të fuqishëm se kur, ndërkohë që epoka Aldo Bares ka përfunduar. Cili ishte roli i Elton Mermalit në bandën e Aldo Bares dhe vrasja që kishte kryer në vitin 1998? Bëhet fjalë për një të afërm të Laert Haxhiut, i cili është kthyer tashmë në armikun e përbetuar të Aldo Bares e në pamundësi me sa duket për të ekzekutuar këtë të fundit, zgjedh të ekzekutoj njerëzit që kanë qenë dikur pranë tij. Ne do të ndjekim një material për këtë ngjarje dhe të tjera ngjarje që kanë tronditur Lushnjën në 5 vitet e fundit dhe jo vetëm, por përpara se të shkojmë në pjesën e parë të materialit, do t'ju ftoj, do t'ju prezantoj me të ftuarit e mi për këtë mbrëmje. Kam derën të kem doktor Gjavit Shalën, ekspert sigurie. Mirëmbrëma zoti Shala, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Kolegun tim Armand Bajrami nga Dysjene, mirëmbrëma Bajrami, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se vijeta. Siç prezantuam edhe më lart në këtë mbrëmje, do të ndjekim në pjesën e parë vrasjen e Elton Mermalit, rrethanat në cilat ai u gjen, dëshmin e nënës së tij, e cila e kishte denoncuar si zhdukur vetëm disa orë përpara se ai të gjendet i pajet. Ndjekim materialin dhe kthehemi për bisedë në studio. Radhët e të dyja palbe. Më i fundit, Elton Mermali, 38 vjeçarit nga Lushnja. Një personazh problematik i botës së krimit, i cili më herët kishte vuajtur 13 vite heqelirie në akuzën për vrasje. Që dikur kishte qenë antar i bandës së Lushnjës, të drejtuar nga Alto Bare, i cili u identifikua në morgun e qytetit e Elbasanit, nga nëna e tij. Kohët e fundit Eltoni nuk mbante as telefon. Ai shoqëroi me disa djem që i ka patur shokë në fëmijëri. Dilte shumë pak nga shtëpia. Nuk qëndronte shumë. Qëndronte vetëm 10 deri 15 minuta jashtë dhe rikthehej në shtëpi. E pyesnim gjithmonë çfarë ke, por ai nuk fliste. Sipas dosjes hetimore, Elton Mermali, i cili në vitin 2011 ishte ndryshuar generalitetet në Alban Semaku, ishte ekstraduar në vitin 2006 nga Italia. Kjo pasi, gjykata e Lushnjës i kishte caktuar me vendimin e datës 28/8/2003 masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale vrasja e ndodhur në qytetin e Lushnjës. Vrasje e cila sipas vendimit të kësaj gjykate ishte kryer në kuadër të organizatës kriminale të Lushnjës. Vetëm disa vite më pas, pas vuajtjes së dënimit, Elton Mermali dënohet sërish, edhe këtë herë nga gjykata e Lushnjës, e cila me vendimin e datës 16/11/2015 e dënonte ish ushtarin Aldo Bares me 6 vjet 8 muaj burg për vepra penale të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike, prodhimit dhe mbajtjes pa leje të armëve luftarake, si dhe kanosjes. Dënim, të cilin Mermali e vuajti deri në lirimin nga burgu më 6 maj 2021. Liri, të cilën nuk mundi ta shijoj për shumë kohë. Pasi, vetëm disa muaj më vonë, më 17 tetor 2021, ai u gjeti vrarë i hedhur në anë të rrugës në Peqin, shumë larg banesës së tij në Lushnjë.
Djali kishte 7 muaj që kishte dalë nga burgu. Para se të vrite ai nuk hapej maskënd. Ditën e ngjarjes ka dalë nga shtëpia dhe na ka thënë se po shkoj te lulishtja. Më tha që nuk vënohem, ndërkohë që më porositi që të bëj gati darkën se do të vinte të hante, por ai nuk u kthye më. Kur u vonua 2 apo 3 orët e para, filluam të shqetësoheshim. Rreth mesnatës kemi njoftuar policinë e Lushnjës për humbjen e tij. Bazuar në deklarimet e shokëve të tij, Elton Mermali ishte një përdorues i rregullt i heroinës. Sipas tyre, ai binte, merrte dozat dhe largohej. Ata e përshkruanin shokun e tyre si një tip shumë të mbyllur. Por për grupin e tues, sigurisht, që kjo nuk ishte pista ku duhet të ndaleshin. Ata besonin se ekzekutimi i Elton Mermalit ishte riaktivizimi hakmarrjeve të vjetra në qytetin e Lushnjës, që lidheshin me të shkuarën e tij të errët si ushtari bandës së Aldo Bares, si dhe një sinjal i fortë që po i dërgoi këtij të fundit nga kundërshtarët, që kohë pas kohe po i çmontonin grupin. Ku tashmë, në skenë, del edhe një emër, Laert Haxhiu. Sot, një nga 5 personazhet më të shumë kërkuar të botës së krimit në Shqipëri. Personazhi që kishte nisur hakmarrjen për të afërmit e tij të vrarë nga banda e Aldo Bares, rezulton të jetë edhe kundërshtari i tij më i egër. Ungarratia, shfaqet, godet dhe largohet, duke u kthyer në hijen e tmerrit të bandës kundërshtare. Por pse Laert Haxhiu dyshohet se ekzekutoi Elton Mermalin, që jo vetëm kishte qenë një ushtar i bindur i Aldo Bares, por kishte ndarë edhe të njëjtin burg në Pekin me shefin e tij të dikurshëm, për të ndriçuar sadopak vrasjen e Mermalit? Grupi hetues, në këtë rast, i erdhi në ndihmë dëshmia e një të penduarit të drejtësisë, Petrit Liçi, i cili rrëfeu se si në vitin 1998, Elton Mermali mori pjesë në vrasjen e Bledar Haxhiut, të afërmit të Laert Haxhiut, të cilin, pasi ekzekutua në pritë, e shpërfituruan duke i derdhur 10 plumba mbi trupin e pajetë. Në tetor të vitit 1998 isha në shtëpi duke punuar, po prisje bloqe betoni. Në këtë moment vjen Erion Kashari, me të cilin kam qenë në shkollë dhe e njihja mirë. Erioni ka ardhur disa herë me Elton Mermalin. Ata më propozuan të shërbenim si roje në shtëpinë e Djan Xhafës, i cili ishte i plagosur dhe ishte në hasmëri. Unë nuk e dija se si kishin qenë punët, por pranova të ruaj e shtëpinë e tij ditë-natë, bashkë me Mermalin dhe Kasharin. Ai e kishte shtëpinë pranë kodrës së Lushnjës, të rrethuar si kështjell. Pasi që ndruam disa ditë, Ediani na kërkoi ta ndihmonim të bënte një vrasje. Ediani donte të vriste Bledar Haxhiun, por ai ishte i plagosur dhe nuk e bënte dot vetë. Na tha se do të na jepte shumë para nëse do ta vrisnim. Pranuam të bënim vrasjen. Ne e pritëm Bledar Haxhiun disa herë në kryqëzim. Por një ditë, Ediani erdhi vetë dhe na dha një çantë me 4 automatik. Në datën 23 tetor, rreth orës 8 ose 9 të mëngjesit, u nisëm me makinë, unë, Erion Kashari dhe Elton Mermali. Pas nesh erdhi dhe Ediani me dritan vilën. Pritëm në kryqëzim, po vinte Bledar Haxhiu me makinë së bashku me Artan Sulçen. Nëse e pam, nxorëm automatikët dhe e qelluam. Pasi u siguruam se e vram, u nisëm. Në këtë moment unë ktheva kokën dhe pashë Ediani së bashku me dritan vilën kishin shkuar te makina dhe po qëllonin me pistoleta mbi trupat e vrarë të tyre. Më pas u larguam në shtëpinë e Edianit. Jemi rikthyer sërish për bisedë në studio. Bajrami, nisim së bashku. A mund të më thuash në çfarë faze janë hetimet nga prokuroria e Elbasanit për vrasjen e Elton Mermalit? A ka një detaj që mund të çojë hetuesi drejt një autori dyshuar? Klodena, edhe pse është përcjell me bujë si ngjarje tetorin e vitit shkuar, kjo për shkak personazhit përfshirë në të lidhjeve të tij të forta si ish pjesëtar i bandës së Lushnjës. Deri në këtë moment prokuroria e Elbasanit nuk ka një autor konkret, të paktën një emër definitiv sa i përket autorëve të vrasjes së Elton Mermalit, i njohur dhe me emrin tjetër Alban Semaku. Në fakt trupi i tij i gjetur i ekzekutuar, dyshimet e para të paktën që pas ngjarjes prokuroria pati dyshime të forta që ekzekutimi nuk ishte kryer në vendin, pra Buzëlumit Shkumbin, në zonën e lagja Çezm, mos gaboj, aty ku u gjet trupi, por ekzekutimi ishte bërë në një tjetër vend,
dhe më pas trupi ishte transportuar dhe ishte hedhur në atë vend aty. Në fakt, në gjatë muajve të fundit, ai kishte vetëm pak muaj që ishte liruar nga burgu, kishte dalë nga qelit, ku kishte vuajtur një dënim me 6 vjet e 8 muaj burg për akuzat që kishin lidhje me kanosje, narkotikët, dhe gjatë kësaj periudhe, të paktën mbasi ishte liruar nga burgu, bënte një jetë të tërhequr, kjo referuar dëshmive edhe ato që ju prezantuat, bënte një jetë të tërhequr, nuk ishte aktiv, po themi, në qytetin e Lushnjës, aq më tepër jo aktiv, po themi, të paktën me botën kriminale apo i përfshirë, të paktën në ditët e fundit jetës tij mendoi veprimtari kriminale. Pse hetuesit besojnë që është një sinjal për Aldo Barin, i cili po vuan dënimin me burgim përjetshëm në burgun e Peqinit? Dyshimi, për faktin se dyshimi i penduar i drejtësisë Petrit Liçi, apo ka diçka për te që ne nuk e dimë? Dyshimi kryesor ishte pikërisht pra ekzekutimi i tij mendohet dhe dyshohet nga ana e prokurorëve të jetë pikërisht halka më e fundit e një zinxhiri të gjatë hakmarrjesh, nisur në fakt që me ngjarjet e 1998-s, që me krijimin e bandës Lushnjës, veprimtarinë e saj, dhe më pas një revansh që është marrë pas burgosjes goditjes së bandës Lushnjës, dënimit antarëve të saj nga ish gjykata për krime të rënda, dënimin edhe të personit të akuzuar dhe të fajsuar si kreu i saj Aldo Bare, është një revansh, po themi, i grupit kundërshtar ndaj personave, ndaj gjithë antarëve të bandës Lushnjës. Dhe pikrisht kjo dyshohet që të jetë paktën halka e fundit e një zinxhiri që ka shkaktuar shumë ngjarje kriminale gjatë tyre viteve. Kujtoj që ajo para ekzekutimit të Alban Semakut ishte pikrisht masakra e Lushnjës e vitit 2017, gjatë një tentative për vrasjen e nipit Aldo Bares, u vran dy miqtë tij dhe u plagosën dy persona tjerë, pra pikrisht një zinxhir e njohur kjo në tipologjinë e botës kriminale, gjithmonë grupet kundërshtare qoftë për t'i dërguar një sinjal apo mesazh të qartë drejtuesit të bandës tjetër, apo edhe kur nuk mbrin dot për ekzekutimin e drejtuesit të bandës tjetër, gjithmonë i ekzekutojnë të gjitha tentakulat, gjitha lidhjet e tij, tafërta apo të largta që qofshin. Zoti Shala, unë kam insistuar që t'ishin në studion time këtë mbrëmje, sepse ju jeni ndër njerëzi që njihni më shumë ti Lushnjën për shkak të pozicioneve që keni mbajtur në policinë e shtetit. Ju keni qenë drejtori i policisë kriminale, më pas drejtori i policisë Fierit, keni goditur i pari bandën e drejtuar nga Aldo Bare. A mund të më bësh një vizatim të asaj se si ju e keni parë Lushnjën, çfarë ishte në vetvete banda Aldo Bare dhe sa radikal ishte ai në mënyrën se si vepronte dhe terrorizonte qytetin? Paraprakisht desha të them për ngjarjet kriminale, meqense ju thatë për Lushnjën, për trënditjet të forta të rendit dhe sigurisë, unë duhet të them që shifrat sot, gjenja e kriminalitetit në qarkun e Lushnjës, në rrethin e Lushnjës, nuk ka ndonjë ndryshim nga rrethet tjera. Bile mund ta quajmë pak në nivel më poshtë të tjera. Vitin e kaluar ka patur tre ngjarje, tre vrasje, nga të cilat vetëm njëra është, dy tjerat janë për probleme pronësie, për probleme të tjera. Paraprakisht. Për të kthyer në analizë pastaj, për të kthyer në analizë me këtë sqarim, dhe është shumë i nevojshëm për opinionin publik. Por kur ne kemi folur për përplasje mes grupeve kriminale, nuk kuptojmë një histori nisur në 97-ën, po, e cila vjen edhe sot, po, dhe kjo është shqetësuese. Edhe ajo, desa të kapen ta persona në kërkim që kanë prodhuar këto ngjarje, ajo është një minë mesahat që mund të shpërthejë në çdo moment. Në momentin moment. Absolutisht, dhe po. Dhe besoj që shqetësimi është legjitim apo jo? Shqetësimi është legjitim, po un do doja që ne mos ta trajtojmë si moment që po terrorizohet qyteti Lushnjës aktualisht, domethënë, sepse nuk është e tillë. Por, mund përqen shumë analiza që keni nisur ju për këto ngjarje, edhe që i merin vazhjimësi në emisionet e juja. Rasi i bandës Lushnjës është rasi më tipik i një shkolle se si u kryuan organizatat kriminale në Shqipëri. Modeli që zgjodhi Aldo Bare dhe eksperienca që ai ishte pak a shumë modeli i Sacra Corona Unitas në Itali. Dhe më thënë, bile thua që a ne e ka marrë edhe modelin e organizimit e gjitha. Ajo ishte një organizat që u kryua në trazirat e 97-ës, për shkak disa probleme që patë me një grup rival me cilin ishin edhe shok, fillimisht dhe pasaj përfunduan në armiq dhe sa e eliminoj, dhe me pas kjo fut një rrug që nuk ishe këthim më pas. Dhe aje e mori totalisht në kontrol qytetin e Lushnjës, bile dhe më gjërë. Në atë kohë, që është edhe komisarati nëmër 2.
domethënë, bile disa bëshin debat, nuk është dyshi, po është njëshi në raport me komisariatin e policisë. Në atë kohën, në 99-ën, jam emëruar drejtor i policisë kriminale, ministri i brendshëm në atë kohë ka qenë zoti Spartak Poçi, dhe ne hartuam një plan për të filluar të goditur gjithë grupet në për qytetet që vazhdonin të ishin akomi 2 vite, nuk ishin mushë 2 vite që kishin kaluar 97-a, që mbanin nën kontrol apo terrorizonin qytetet. Dhe ndërmjet tjerave u punua nga policia kriminale për identifikimin, për dokumentimin. Sot është mund të flitet shumë kollaj edhe në aspektin e aseteve që ka policia, kurse në atë kohë ishte një problematikë shumë të madhe, nuk kishte edhe ligjit, nuk kishte as ligj për mbrojtjen e dëshmitarëve, nuk kishte as ligj për përgjimet, nuk kishte domethënë mundësia për të dokumentuar, por ka qenë minimale. Gjithsesi u bë një punë pa diskutim. Dhe për këtë ju kam këtu sonte, por a mund të më thoni, zoti Shala, si operonte Aldo Bare me bandën e ti? Ushtronte ai terror të qytetarët? Absolutisht. Që ndodhte në lushnjë? Absolutisht, ai ka qenë një grup. U më thëmë, nga të faktën, deri në atë kohë, nga që kam studiuar, që kam drejtuar luftën kundër këtyre, ka qenë grupi më i mirë i organizuar dhe grupi më i egër në atë kohë. Absolutisht, dhe mund të matë men nga me jegri nga gjitha korat. Pse? A i godiste jo vetëm ata që kishë kundërshtar direkt, por kishë stilin që të priste krahët gjdo lidhje, gjdo mundësie, së kur të njife që filani është, ka njohje me filanin. A i nëse nuk arrinte objektivin, godiste gjithmon desa në fund, apo përdorte shantazhon të këta persona për të arritur kë objektivi kërësor, njësoj që i bërëm atë kundështarin e vetë, në këtë mënyre kapi. Dhe ne shtetin atë ko, aqësa i kishe mundësit, e dokumentoj aktivitetin e ti, dhe bëm një operacion spektakular për goditjen e ti. Zoti Shala, a kishte Aldo Bare lidhje politike? Absolutisht po. Absolutisht, bila i në atë kohë po përgatiti për dalë kandidat për deputet. Bëhet fjalë për vitin 99. Zoti Bajrami, se unë nuk du të përfshijem si qysh tek me të, por ata kishin lidhje politike, si që kishin edhe krahuti kundështarë. Në atë kohë edhe krimi filloj të posicionohesh politikisht. Dhe kjo dijet edhe në Vlorë, edhe në Lushnje, edhe në qytetet tjera, dhe më dhe. Fetja, për të bërë një panoram, do i referohem të Lushnjës të vitit 1997, atere kur daton dhe gjenezat paktën e grupit kriminal të bandës Lushnjës, do i referohem vetëm dosjes e ishë prokurorisë për krimet e rënda sa i përket dënimit antarve të saj. Se pikërish këtë do ju pyesja, Bajrami, une dhe ju kemi ndjekur gjithë procesin Aldo Bares, po unë mund t'jap një përshtypje se si e kam parë Aldo Baren, por dua përshtypjen tuaj, si e keni parë ju Aldo Baren në proces, në përbalje me drejtësi. Ato po themë, Klodiana, si një person, të dy bashkë kemi ndjekur procesin e bandës rrunë, Lushnjës nga seansa e parë, dherën seansën e fundit, të grupit, dhe po ashtu edhe më pas të Aldo Baren, si gjukuar më vonë, i ndarë nga grupi ti. Referuar gjithmonë hetimit të bërë dosjes penale dhe më pas dosjes gjyqësore të gjykatës për krimet e rënda, absolutisht mund të them me shumë bindje që banda e Lushnjës ka qënë banda më famkeqe në Shqiprin e atyre viteve të mbrapshta. Kjo për faktin mënyrën e organizimit saj, terrorin që ushtronte, Aldo Bare, si pas prokurorisë, gjithmonë kishte një pushtet absolut mbi ushtarët e bandës ti. Konsiderohej dhe thirej për i tyre me nofka si madhi, si profesori, kishte absolutisht fjala e Aldo Bares apo fjala e Fredi Shkurtit, si që njëhej mësë shumëti nga banorët e Lushnjës në aso kohë, ishte liq dhe nuk mund të kundërshtohej. Gjatë gjithë procesit bandës Lushnjës, por edhe të Aldo Bares, kam parë qindra dëshmitarë që kanë dhënë dëshmitë e tyre në salën e gjyqit, një pjesë e konsiderueshme e tyre cilët janë sjellë nga policia, për shkak se refuzonin dhe druheshin të vinin në salën e gjyqit të përballeshin me Aldo Baren. Aldo Bare për shumë prej tyre vionte të ishte një legendë dhe i pabesueshëm fakti që Aldo Bare mund të ishte arrestuar ose Aldo Bare mund të ishte pashekurave, po me një eksperiencë më shumë se 10 vjeçare në përballje
përditshme me gjyqje, me procese gjyqësore në gjykatën për krimet e rënda, aktualisht në gjykatën e posaçme, padyshim që dëshmitarët e ardhur, domethënë tek procesi i bandës Lushnjës kanë parë dëshmitar që dridheshin në sallën e gjyqit. Dëshmitar, edhe pse kishin pas hekurave Aldo Baren, nuk guxonin të ngrinin kokën dhe të shikonin në sy Aldo Baren, edhe pse u kishte vrarë familjar apo grupi dyshohej pak deri në ato momente që u kishte vrarë familjar apo u kishte bërë të tjera të këqija. Dhe në të njëjtën formë, grupi kriminal i bandës Lushnjës, përveç këtij drejtimi kaq të fortë nga Aldo Bare, ka qenë një grup që ka ushtruar shumë terror në gjithë Lushnjës. Përmendi profesori komisariati numër 2, që ishte një garazh që ishte ngjitur me komisariatin e policisë Lushnje, konsiderohej si komisariati numër 2 pasi djemt e grupit kriminal e bandës Lushnjës ndaloni persona jo vetëm ata të cilët mund kishin përplasje ose mund të kishin shkelur interesa, por siç e thotë edhe prokuroria, siç e thoshte në dosje, për të shturuar terror në publik dhe në popullat, bënin edhe veprime të tilla që merrnin qytetarë të zakonshëm apo fshatar, ka qenë rasti i një dëshmitari që ka ardhur në gjykatën për krimet e rënda, që po kthehej nga puna e tij në ar, e kanë futur në furgon, e kanë çuar te komisariati numër 2, e kanë dhunuar dhe e kanë rrahur me këmba karrikesh, ka treguar ai. Në fund fare e kanë detyruar të pastrojë edhe gjakun që kishte rënë dysheme, dhe dëshmitari ngrinte supet edhe mbas aq vitesh, ishte para gjykatës, nuk dinte ç'përgjigje të jepte, pse kishin dhunuar djemtë e bandës Lushnjës, pse kishin dhunuar djemtë Aldo Bares. Nuk kisha asnjë konflikt, thaj me ta, shikoja punën time, kisha punët e mia, nuk kisha përplasur kurrë me ta, dhe e kam të memorizuar dhe përgjigjen e këtij dëshmitari, kur një nga anëtarët e trupit gjykues i tha pse hipet tek furgoni i djemtëve të Aldo Bares, që e kishin dërguar më pas te komisariati numër 2, dhe ai ngriti supet dhe tha, ata ishin shteti. Si mund, si të kundërshtoj, të vrisnin ata, e dinim ne tha të gjithë në Lushnjë që po të kundërshtoj ata të vrisnin. Zoti Shala, ishte vërtet kështu situata sikur se ne e kemi parë në proces, dhe duke qenë se po vriten njerëz të cilët kanë patur një rol dytësor në bandën Aldo Bare, sa mendonin se epoka e tij ka përfunduar dhe është ringritur tashmë në një nivel tjetër grupi i tij kundërshtar? Paraparkisht duhet të them që goditja Aldas u bën në dy faza. Faza parë ishte në operacionin e vitit 1999, ku goditi gjithë banda, Aldo nuk u kap dot, Aldo dhe një eksponent tjetër nuk u kap dot, por ngjarjet ishin, veprat që kishin bërë ata ja, u dokumentuan, filloi procesi gjyqësor, ndërkohë ka qenë investim i këtyre dhe i lidhjeve këtyre politike që u sfostuan disa drejtues policia nga pozicionet që ishin, duke përfshirë këtu edhe në nivelet më të larë dhe ministrin e punëve të brendshme, domthonë këto që po ju them unë janë të verifikuara. Dhe filluan pastaj, pasi u larguam ne, këta filluan të procesin të detyrojnë dëshmitarët, të tërhiqen etj etj. Në fund ai ngeli me një dënim 6-7 vjet për falsifikim pasaporte dhe diçka tillë, ndërkohë që gjithçka arritën me një studio avokatie që i mbështeti mirë, arritën që edhe me lidhje të fuqishme në gjyqësor, në prokurori dhe në politik, arritën që të dalin nga kjo gjendje dhe ta vazhdojnë aktivitetin. Më pas në 2005-ën është bërë rigoditja atyre përfundimtare dhe në atë kohë ky u shpall në kërkim ndërkombëtar, di se si funksionoi, bile policia shqiptare në atë kohë nuk kisha asgjë gishash të këtij. Janë gjetë nëpërmjet Interpol Athinës etj etj etj. A mendoni që epoka e tij ka përfunduar? Unë nuk mund të them që momentalisht mund të them që revanshin, do të thënë, si thonë ata, çfarë do miellësh do të korrësh. Ato që ka bë, janë duke ja bërë lidhje vetë, por detyra e shtetit është që të godasi, do të thënë, edhe palin tjetër. Unë nuk po them se kjo palë është riorganizuar, është bërë, po ata tashme konflikti kaloi nga niveli Aldos dhe ati Haxhiut parë në nivelet kaloi brezi dyt, domethënë, dhe nuk është ne çudi që ky konflikt të vazhdojë edhe brezin e tretë. Aq i thellë ka qenë lufta midis këtyre grupeve. Dhe e gjithë kjo piknisje është krim i organizuar.
Në atë kohë, që në 97-ën, këto grupe filluan të merresh me trafikun e drogëve, me trafikun, sidomos me fermat për ushtim, për trafikun e fermat për ushtim prostitucioni, dhe pastaj filluan konfliktet për çështje ndikimi dhe influencë, dhe pastaj filluan konfliktet personale. Që shkuan në vjetra të vrarë dhe ata kanë terrorizuar punojës, kanë vrarë punojës policie, a i ka vrarë punojës policie, grupi ti. Kledi Banon, oficer policie, oficer krimesh. Ne e patëm dërguar Kledin, në atë kohë, që ishte djali përkryer, bashkë me një specialist tjetër, i dërguam që të punojnë për dokumentimin e ngjarjeve. Dhe ata, komisariati policisë, po të themun, para se të filloshim këto veprime, ishte thujse, ishte nën kontrolin e total bandës, dhe ne kur kemi godit bandën, kemi sulmuar një ikësisht. Po të deklaroj për herë të parë, kemi sulmu bandën, garajin, atë komisaritën 2 dhe komisaritën 1. Kemi fut forcat, sikur po sulmuat një objekt me kriminel brenda. Që kemi vëpruar me komisariatën? Sepse lidhjet e tyre nuk dishin ku filloni dhe ku përfundoni. Pra kishte lidhjet forta edhe në polici, po më thoni? Absolutisht po. Ata mbeshin veç gjithçka. Dhe ne, kërë organizumë operacionin, e kemi bërë pa dinjen në policisë vendore. Kemi lëviz vëtë një shef komisariatën që kemi dërguar, vëtë ma i kishtë dinjen, asin nuk e dinte. Dhe përdorëm taktika tila, duke patur parasysh lidhjet e tyre në polici, në prokurinë, në gjykatë. Dhe gjysmën e atyre na i nxori gjykata për 24 orë. Bile nuk i lam fare në atje, për i sollëm në Elbasan. Për të evidentuar, në fakt, si filles, pakën si pas ish prokurisë për krimet e rënda, si filles e organizatës e grupit kriminal Bandës Lushnjës, është pikrisht një ngjarje e vitit 1997 e vrasjes së vllajt Aldo Bares. Në një përplasje mes disa personash, në një shkëmbim zjarri, mbetet i vrarë edhe Ramadan Shkurti, vllai i Aldo Bares, dhe kjo të paktën konsiderohet si gjeneza e bashkimit, e nisjes grupit e bandës nën direktivat e Aldo Bares. Ndërkohë që për të mbështetur dhe njëherë ato që po thosha më herë në lidhje me terrorin e bandës Lushnjës, ngjarjet më kulmore të terrorit në publik ishte pikrisht ekzekutimi Artur Dajës, person që kishte qenë i përfshirë direkt në vrasjen e vllajt Aldo Bares, dhe mbasi është vrarë, Artur Daja i është prerë koka, dhe koka i është bërë xhiro në për qytetin e Lushnjës për të krijuar klim terrori dhe frikë në gjithë njerëzit. Ndërkohë që specifike, përpos çfarë tham deri tani për Aldo Baren, në pozicionin e tij si drejtues i bandës Lushnjës, ka qenë fakt që edhe si ndonë se a ju u fajsua nga shkallët e gjyqësorit dhe pse më pas pati një vendim gjykatës kushtetuese për një këthim të qështës për i gjykim gjykatën e lartë së fundmi. Pozicioni i Aldo Bares në kryet bandës Lushnjës ka qënë interesant nëse do të krahasojmë me grupe tjera kriminale të njëjtës periudhë, pasi në gjitha ngjarjet kriminale ai nuk del i përfshirë direkt. Pra edhe në proces, ndonëse është fajsuar për ato ngjarje, nuk ka qenë pra në rolin e ekzekutorit, por ka qenë gjithmonë në rolin e urdhëruesit apo e organizuesit të krimeve. Sepse ishte shteti brenda shtetit. Më shkruajnë zoti Shala që banda Aldo Baris ju ka vendosur eksploziv në makinë. Ka patur, thot, përplasje, zoti Shala, në kohën që ishte drejtori policisë kriminale, po do të flasim pjesën e dytë për këtë, pak minuta publicitet dhe rikthehemi. Në fakt, sonte po ndalimi tek përplasja e grupit të Aldo Bares me grupin e Laerta Gjiut, sepse për krimi që ka kryer Aldo Bare dhe banda e ti është folur gjatë dhe sigurisht janë gjarit që janë trajtuar dhe më herët, por shqetësimi që ne po ngrejmë në këtë mbrëmje në emisionin në Shënjestër lidhet pikërisht me faktin që po vriten njerës të brezit të dytë të cilët nuk kanë patur në një rol thelpsor në bandën e Aldo Bares, me gjitha të hakmarja dhe përplasjet mes bandave kanë qënë aqë të forta sa nuk po kursehet askush. Pak minuta publicitet dhe kthehemi për bisedë në studio dhe me materialet të tjera. Po kush është Laert Haxhiu, kundërshtari më i egër i Aldo Bares, ai që dyshohet se po eliminon të afërmit dhe ushtarët e tij. Si është kryer Laert Haxhiu në personazhin më të shumë kërkuar të policisë?
kush e mbron atë. Do të ndjekim këtë pjesë të dytë të materialit, ku flet për këtë personazh dhe për masakrën e Lushtjens të ndodhur më 11 tetor 2017, ku mbetën të vrarë dy persona dhe u plagosën dy të tjerë, cili ishte roli i lartë Haxhiut në këtë ngjarje dhe ngjarje të tjera që kishin paraprirë. Në fakt, në 11 tetor 2017, sipas prokurorisë, u tentua të eliminohej Gjulio Shkurti, nipi i Aldo Bares, i cili edhe më herët i kishte shpëtuar një atentati. Ajo çfarë më rezulton nga të gjitha dokumentat që kemi parë bashkë me stafin e misionit në Shënjestër është se mbase rastësi ose jo, por të gjitha ngjarjet e rënda kanë ndodhur në tetor, që nga vrasja e Bledar Haxhiut, më pas masakra e Lushnjës në 2017-ën, e më vonë vrasja e Elton Mermalit në tetor të 2021-shit. Do ndjekim këtë pjesë të dytë të materialit dhe kthehemi për bisedën në studio. Po kush po eliminonte ushtrinë Aldo Bares, emri i vërtetit të cilit është Alfred Shkurti? Ish speciali të Reneas, që pas eliminimit të vëllait të tij, Ramadan Shkurti, korrikun e vitit 1997 në Lushnjë, do të niste një sag të gjatë gjaku. Djali ish kryetari të degës së brendshme në Lushnjë, që nga një efektiv inteligjent i policisë, që i shërbente shtetit, u kthye pas ekzekutimit makabër të vëllait në terrorin e Lushnjës. Ku thuhet se përplasjet e tij të para me bandën e Artur Dajës nisin që në vitin 1995, kur ky fundit rivalizonte me bandën e Loshit të Karbunarës. Është ende e paqartë se si Artur Daja nisi konfliktin me Alfred Shkurtin, i cili ndërkohë që kishte lënë uniformën e policisë, ishte emigruar në Itali. Aty ku thuhet se prishja e pazareve mund të ketë sjellë edhe përplasjen e përgjakshme që do të pasonte tashmë midis dy gangove që luftonin për të zotruar Lushnjën. Luftë e cila, deri në ngjarjet e vitit 1997, ishte prodhuar disa viktima, por kur ajo që do të kulmonte me betimin e Alfred Shkurtit për të marrë hak, do të ishte vrasja nga Artur Daja e vëllait të tij, Ramadan Shkurti. U Artur Daja thuhet se nuk u mjaftua vetëm ekzekutimin e këtij të fundit dhe të atentatorëve ndaj tij, por i përdhosi publikisht kufomat, duke mbajtur peng trupat e viktimave dhe duke kryer me to veprime të turpshme. Ajca dhe policia e kishte të pamundur të ndërhynte. Ishte ky momenti dhe kjo ngjarje që e ktheu Aldo Baren në një përbindësh, i cili më njëherë krijoi ushtrinë e tij, dhe atë që më pas do të njihej si komisariati nr. 2 në Lushnjë, që ishte vendosur dhe bënte karshillëk fare pranë komisariatit të policisë në qytet. Një garazh famkeq, që u kthye në garnizonin e armatosur të bandës, nga ku Aldo Bare i jepte urdhrat dhe ku torturoheshin rivalet e tij në qytet. Komisariat që kishte zvendësuar të vërtet komisariatin e policisë. Aty, ku Aldo Bare u betua se nuk do të dilte pa marrë plotësisht hakun e të vëllait të përçudnuar nga Artur Daja dhe banda e tij. Betim, të cilin e mbajti në jetë deri në vitin 2009, kohë kur u arrestua në Turqi. Arrestim që i dha mundësi edhe grupeve rivale të riorganizoheshin dhe të nisnin revanshin ndaj mbetjeve të bandës së tij, që kishte ngelur jashtë qelive të burgut. Një ndër këta rival, që tashmë u ishte qepur nga pas ushtarve dhe familjarve të Aldo Bares, është edhe Laert Haxhiu, i afërmi i Bledar Haxhiut dhe ekzekutuar nga banda e Aldo Bares në vitin 1998. Ai i cili thuhet se dorëzoi trupin e mikut të tij Artur Daja te banda e Aldo Bares kundrejt një marrëveshje me këtë të fundit, por që u ekzekutua në prit prej ushtarve të dërguar prej tij. Por, ku një ngjarje tjetër do të shërbente si pretekst që Laert Haxhiu të niste nga puna për eliminimin e bandës së Lushnjës. Sipas dinamikës së ngjarjeve, hakmarrja thuhet se nisi zanafillën pasi banda e Aldo Bares dogji shtëpinë e Shkëlqim Haxhiut, xhaxhait të Laert Haxhiut. Por hakmarrja e bandës së Aldo Bares ndaj fisit Haxhiu nuk do të ndalej këtu. Në janar të vitit 2005, anëtar të kësaj bande vrasin Klodian Haxhiun, djalin e Shkëlqimit, xhaxhait të Laert Haxhiut. Do të ishte kjo vrasje nisja e një revanshi të përgjakshëm tashmë nga Laert Haxhiu, ku në qendër të breshërive të plumbave tani më do të ishin anëtar të bandës së Aldo Bares.
I pari që do të ekzekutoi, do të ishte Gerti Lala, antari bandës së Lushnjës, që mbante pseudonimin Iriqi, i cili u ekzekutua më 8/7/2010. Ku të arrestuar në lidhje me këtë krim, ishin Laert Haxhiu dhe Orges Bilbili, të cilët më pas u shpallën të pafajshëm dhe u liruan nga gjykata e rrethit Vlorë. Por ky do të ishte vetëm fillimi i një serie të gjatë dhe tragjike të aksioneve që Laert Haxhiu dhe grupi i tij do të ndërmerrnin ndaj antarëve të bandës së Aldo Bares. Ajo që do të cilësohej si kapitulli më i përgjakshëm i gjithë kësaj dhune të pambarim të gjaku, do të ishte masakra e Lushnjës. Ndodhur më 11/8/2017, në vendin e quajtur Kryqëzimi i Urrës së Përrojit, ku mbetën të vrarë Zamir Latipi dhe Jurgen Hoxha, si dhe u plagosën Mariur Xhepexhiu dhe një kalimtar i rastit. Por ku objektivi i vërtet i atentatit ishte Giulio Shkurti, nipi Aldo Bares, i cili edhe më herët në vitin 2016 i kishte shpëtuar një tjetër atentati, ku thuhet se organizator ishte i njëjti emër, Laert Haxhiu. Sipas pamjeve filmike në mjetin me targa AA726PC, kanë qenë gjithsej 3 persona, 2 që kanë gjuajtur dhe i treti që ka drejtuar mjetin. Në orën 18:06 minuta, vihet re që mjeti i cili bën manovrën e parkimit nuk parkon, por niset me shpejtësi në drejtim të vendit të ngjarjes. Në momentin që mjeti ndalon, shihet që shtetasi Zamir Latifi rrëzohet në tokë dhe mbi të kalon një person që gjuan me breshërim. Nga pamjet filmike dallohet që nga mjeti zbret vetëm drejtuesi i saj, i cili është një person i gjatë dhe i dobët, ndërsa dy personat e tjerë rezultojnë të kenë zbritur më parë. Pas këtij momenti, shihet që personi që qelloi mbi Zamir Latifin kalon përpara mjetit dhe hipon në sediljen e parë të pasagjerit, ndërsa personi i dytë vjen pas mjetit dhe hipon në anën e pasme pas shoferit. Nga këqyria e kësaj kamere, ka rezultuar se e para dhe e pas mjetit e autorve larguen me shpejtësi edhe dy mjetet e tjera të cilat kanë qenë në vendin e ngjarjes, dhe pikërisht një Benz C-klas gri dhe një Ford Focus i bardh. Duke qenë se mjetet shkojnë me shpejtësi para dhe pas mjetit të autorve, lindin dyshime se këto dy mjete kanë luajtur rolin e ndihmësve të autorve. Sipas dëshmitarve në vend ngjarje, 3 persona, të cilët qelluan pa mëshirë në drejtim të lokalit ku ndodheshin shenjestrat e tyre, ishin Laert Haxhiu, Anterio Kaloshi dhe Orges Bilbili. Saimo Xhelili, që mrekullisht i shpëtoi këtij atentati, tregoi për hetuesit se ai edhe miqtë e tij kishin rënë edhe në vitin 2016 prej një atentati të organizuar nga Laert Haxhiu, ku ai vetë dhe Giulio Shkurti kishin mbetur të plagosur. Ndërsa Zamir Latifi, edhe pse shpëtoi palëndime në atentatin e parë, plumbat nuk i kursyen jetën në atentatin e dytë. Me datë 11/10/2017, kam qenë në shoqërinë e shtetasëve Jurgen Hoxha, Zamir Latifi, Marius Xhepexhiu, Kristian Shkurti dhe Giulio Shkurti. Rreth orës 18:06 kanë vënë re që disa metra larg u ofrua një mjet Benz ngjyrë gri i cili u parkua. Nga mjeti ka zbritur një person rreth 180-185 cm gjatë, me trup të mbushur dhe i maskuar, i cili ka ardhur drejt nesh dhe ka nisur të qëllonte me armë automatike. Kam arritur ta njoh këtë person dhe bëhet fjalë për Laert Haxhiun. Gjithashtu kam njohur pasagjerin që ndodhej në mjet, i cili quhet Orges Bilbili, ndërsa personin që qëndronte në sedilin e pasme nuk e kam njohur, por kam besuar se ka qenë Anterio Kaloshi. Unë nuk kam patur armë zjarri me vete. Mendoj se armën e zjarrit e ka patur me vete kushëriri im, Zamir Latifi. Dua të sqaroj se unë së bashku me Zamir Latifin dhe Giulio Shkurtin jemi qelluar dhe plagosur me armë zjarri në muajin shtator të vitit 2016 nga Laert Haxhiu dhe nga një tjetër që emrin nuk jam mbaj mend, por me mbiemrin Arapi. Në atë ngjarje unë dhe Giulio mbetëm të plagosur, ndërsa Zamiri jo. Kristian Shkurti rrëfen për hetuesit se vetëm fati ishte këtë herë me të dhe Giulio Shkurtin, që duhet të ketë qenë objektivi kryesor i atentatit. Kjo pasi, vetëm pak minuta përpara se Laert Haxhiu dhe bashkëpunëtorët e tij të shkrehnin plumbat ndaj tyre, Giulio Shkurti ishte çuar nga lokali për t'u drejtuar tek Berberhania ku do të qethej. Ato pas dite kam qenë tek lokali i Marius Xhepexhiut së bashku me Zamir Latifin, Saimo Xhelilin, Giulio Shkurtin, Denis Lipën dhe Jurgen Hoxhën. Më pas së bashku me Denis Lipën kam hyrë në lokal, ndërsa Giulio Shkurti shkoj tek berberi për të qethur. Në momentin që po futesha në lokal,
Kam dëgjuar disa krisma arme automatiku, jam fshehur pas parvazit të derës dhe kam parë se çfarë po ndodhte. Kam parë një person me automatik në dorë që qëllonte në drejtim të Zamir Latifit. Kam arritur ta njoh personin që po qëllonte me armë zjarri që ishte Orges Bilbili. Kur kanë përfunduar krismat, kam dalë jashtë dhe kam parë Mariusin që kërkonte ndihmë sepse ishte plagosur. Gjithashtu pak metra më tej ndodhe Jurgen Hoxha, që nuk kishte shenja jete. Gjithashtu edhe Zamir Latifi, i cili ndodhej 2-3 metra larg, nuk kishte shenja jete. Nga Denis Lipe kam marrë vesh se persona që kishin qelluar ishin Anterio Kaloshi dhe Orges Bilbili, ndërsa Saimo Xhelili kishte njohur Laert Haxhiun. Atentati shumëfisht tronditi jo vetëm qytetin e Lushnjës, por edhe mbar Shqipërinë për ashpërsinë e treguar. Edhe për faktin se si një i shumë kërkuar si Laert Haxhiu, por edhe bashkëpunëtorët e tij lëviznin lirshëm, duke sfiduar tashmë hapur policinë. Kam parë që Zamir Latifi ne ka qëlluar Anterio Kaloshi, ky fundit mbante të veshur një bluzë me ngjyrë të errët, kapuçin e së cilës e kishte hedhur mbi kokë. Krahas Anterio Kaloshit kam parë duke qëlluar edhe një person tjetër të cilin nuk kam arritur ta identifikoj. Pas ngjarjes, Kristian Shkurti më tha se kishte dëgjuar se autori tjetër ishte Orges Bilbili, ndërsa nga Saimo Xhelili ka mësuar se autori i tretë ishte Laert Haxhiu, i cili përpara rreth një viti në shtator të vitit 2016, së bashku me Luli Arapin, kanë qëlluar me armë zjarri në drejtim të Saimo Xhelilit, Zamir Latifit dhe Xhulio Shkurtit. Në këtë ngjarje kanë mbetur të plagosur Saimo Xhelili dhe Xhulio Shkurti. Laert Haxhiu ka qëlluar edhe në drejtimin tim, por unë kam mundur të mbrohem duke u hedhur në tokë. Por masakra e Lushnjës nuk do të ishte epilogu i fundit i një hakmarrje të gjatë gati 25 vjeçare. Enver Boriçi, ish antar i bandës së Lushnjës, u gjet nga familjarët i vrarë me një plumb në kokë mëngjesin e 14 dhjetorit 2019, teksa po pinte kafe në mëngjesit. Plumbi që i kishte shkaktuar vdekjen e menjëhershme. 52 vjeçari njihej edhe si vëllai i Arben Boriçit, i dënuar me burgim për jetë si antar i bandës së Lushnjës. Ku, edhe në këtë vrasje, dyshimet mbi ekzekutimin bien tek bandat e rivale. Afro 4 vite nga masakra e Lushnjës, Laert Haxhiu vazhdon të jetë i lirë. Të vetmit që sot ndodhen pas qelive dhe kanë marrë dëmimin nga drejtësia janë Anterio Kaloshi dhe Orges Bilbili, ndërkohë që njeriu më i shumë kërkuar në Shqipëri, Laert Haxhiu, edhe pse për kokën e tij ka një shpërblim nga policia, thuhet se mbrohet në liri nga një eksponent i lartë i krimit, që, pavarësisht se ndodhet në burg, e ka në shërbimin e tij. I akuzuar për disa vrasje, si dhe grup të strukturuar kriminal, ai thuhet se lëviz gjithmonë i armatosur dhe i mbrojtur nga grupe kriminale. Ndërsa, përsa ko është në liri, gjasat janë që të shfaqet dhe të godasë sërish, si që dyshohet se veproj në eliminimin e Elton Mermalit. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit në Shënjestër. Zoti Shala, me sa më informuan, ju keni qenë shënjestër e bandës Aldobares. A mund të më rrëfeni diçka nga ajo kohë? Sigurisht aq sa mundeni pa ju shqetësuar juve dhe familjen tuaj, por nëse faktikisht nuk kisha dëshirë të kthehesha asaj atyre ngjarje, po paraprakisht do t'ju them këtë që është organizata kriminale që kishte guximin të godiste oficerët e policisë, njerëzit e shtetit. Ishte shumë e sigurt në këtë fushë dhe një nga ata që u bëra prej kësaj shënjesër isha unë dhe familja ime. Arsyeja ishte vetëm sepse bëm punën e shtetit. Unë nuk kisha asnjë lloj njohje me ata, as bile ata kërcënuan edhe vëllezërit i kërcënuan, domthonë, por nuk mendova që do arrinin deri në ato dy tentativat e tyre të dështuara para për vendosjen e eksplozivit në banesë ku sollën një kamikaz i cili ngeli i coptuar aty, dhe e dyta vendosin e eksplozivit në makinën time. Dhe mund këshin eliminuar kur të donin, por duket informacioni ishi sakt që unë po shkoja të merja familjen, gruan dhe fëmijët në Elbasan. Dhe ishe një rasi që mund ndodhë një në një miliard, në base. Fatlume, që unë shkova të servisi, sepse njëre nga ta të projet, unë në atë kohë levizja me të projet të shtetit, ndonë se shtetim këshë lënë papunë, policia, më kishe larguar nga policia, ca lidhjet këtyre
politike të krimit organizuar, vetëm në mënyrë që mund të më eliminonin. Gjithsesi nuk arritën dot fati im dhe i fëmijëve të mi. Dhe unë në atë kohë lëviza me trupërorë dhe shkova të marr familjen, grund dhe fëmin, dhe fare rastisht njëri nga ata trupërorët më thotë përpara që duhet pa makina sepse ka një problem në thithje. Unë as merja vesh nga aty, thjesht e çova ke servisi dhe aty u zbulua ajo rasti dytë i eksplozivit. Nëse provot kushat e situatë, masi ndodhi, se unë nuk po e lidhja ngjarjen e parë me të dytën, në momentin që unë pash pritovat e eksplozivin, dhe më thënë, ne ishim ullë në kafe dhe në derë në garajë, se garajë ishte aje, nuk ishin aje servisë, këshu garajë, dhe po pini një ujtë stof, ka qenë diku e 13 gushti i 2005-ës. Dhe ai i servisit që dikur kishte qenë punojësi im në shërbim informativ kombëtar, dhe ai ul me mua dhe po më pyste për rastin e bombës parë që ndodhi tek shtëpia. Kisha kohë që nuk kisha takuar me të. Shumë e çuditshme, domethënë, dhe në momentin që ai po më pyste, i tha, e ngriti makinën në ur, po i tregoj këtu pak si kështu. E ngriti makinën në ur dhe kishte një nimsi ti, i tha, do heqësh këtë, do heqësh këtë. Ai nimsi aty gjë e parë shef eksplozivin me ato dhe e heq. Si ai 18 vjeç ishte, e heq, e merr dhe na sjell në tavolinë. Ishte një moment, një situatë që ne para te po flitshim kur erdhi pak në tavolinë dhe në 90 sekondat vetëm ka marr atë në dorë dhe jam turr me vrap për t'u larguar. Thjesht duke menduar që dhe e majë men shumë pak 2-3 viza bateri, kaq e majë men celularin. Dhe jam largu nja 20 metra dhe e vendosa diku dhe me njëherë, se me mu ishe edhe një punojës policia aty, dhe më thonë se makinën e ti e zbriti nga ura e edhe vuri makinën time për të marru punë shpetë. Unë njëftu pasaj që kryin gjitha veprime dhe unë nuk e mendoja fare që mendova që kjo është diçka e kaluar, dhe më thonë kishtë të bënde me Marsin po ati viti. Dhe faktikisht dhe më hypi një, thashun, si pas këm shpëtu atë here. Ishte diçka, një përjetim kështu interesant. Pra largimi nga policia nuk i kishte mjaftuar bandës? Absolutisht, largimi u bëjë i organizuar për t'i hapë krahun bandës për godit. Sepse ata mendonin që si godite një oficer policie në dytyrë, që ishte Kleti Bano, një goditja një... Fillimisht të ishte në uniformë? Një drejtusit lartë policie, si qisha unë, duke më godit në dytyrë, do ishte shumë vështirë, do kishte shumë probleme dhe mënyra ishte që lidhë dytyrën politik me dytruan, me larguan nga policia dhe këta të kishin shtegun e lirë për të goditur. Por, thash, fatmirësisht kjo nuk ndodhi, dhe në gjarja erdhen me njëherë ekspertet ata që bënë që aktivizimin, dhe ajo kishe jo më shumë se sa 3 ditë e vendosur. Dhe mënë, gjithka pritej që unë të mere grunë dhe fmitë. Sëpse ata kishin ardhë prapa me e, unë isha njës nga kavaja, nejta i natë në shpi, ajo makinë ka nejtë me mua aty në gjitur, me familin time në gjitur, kemi pi një kafe atit me zotin Poqi, në gjitur me zotin Ismail Kadare, ke shpi ati, do mënë kemi qenë, ate ajo ka qenë në makinë, edhe kur do mund kishe shpërthyër, po si shduket, synimi tyri ishte që unë të eliminosha me gjithë familje, jo vëtë mund si person, dhe do një t'jepnin një mësim të gjithë njerëzve të shtetit, njerëzve që i kishin përkushtuar punën e tyre luftës kundër krimit. Por, gjërat kështu ndodhin, që dhja me e madhe, se aqë lidhjet fuqishme kishin në strukturat e shtetit, edhe në agjensitë e zbatimit ligjit, sa që dikush një, mas i ndodhe jo, mas disa ditësh një nga prokuria, si ka mundësi, tha vëtëm ti arritet, nuk shpëto kush nga këto. I tha shpëtu shqyqyrët, pak të në që kam shpëtu më për. Dhe më thonë, arritin dhe kërkonit të manipulonin edhe në gjarën. Po, fatë mirësish pasaj, ekspert tjerë policie, njërës shumë mirë të drejtorisë të Tiranës, punuan dhe i lidhën gjarët njërë me tjetën dhe dole vërteta në shesh, si që ishte. Në fakt, rezulton që personi që do të vendosë e eksplozivin banesën të e ishte Enver Abia, i cili u dëmtua dhe me ziu identifikua së kohën, mos gabohem, a i kishte ardhur nga Greqia, ishte refugjat dhe ishte shumë e vështirë për të identifikuar. Që bëjë një skenar shumë i përsosur, dhe më thanë që më zdi se kush erdhe, kush... Po i tregoj këto detaje, Zoti Shala, për të treguar formën lartë të organizimit bandës Aldobares, sepse këtu duat pyes dhe kërkoj ndimën e kolegut Bajrami. A besoni vërtet Bajrami që Lart Haxhiu edhe pse është sot në mesin e 5 njerëzve më të shumë kërkuar të policisë shqiptare,
ka krijuar një band kaq të mirë strukturuar sa ju Aldo Bares, apo thjesht ai po hakmerret për gjithçka i ka ndodhur në familjen e tij për humbje që ka pasur në mesin e të afërmve, dhe a mund ta konsiderojmë atë si një boss të krimit i cili se pa diskutim për sa kohë është në mesin e pesë kërkuarve ka një rrezikshmëri të lartë, po. Derisa Lert Haxhiu u listua vetëm pak ditë më parë në ato pesë fotot që shfaqet pak më parë në ekran, si një nga pesë personat më të kërkuar në momentin nga policia e shtetit, patjetër që nuk është i rastësishëm aty. Nëse do t'i kthehemi historikut, Lart Haxhiu referuar moshës së tij, aktualisht është 30 vjeç, në vitet 97, 2000 apo 2005, derisa ka qenë aktiviteti i bandës Lushnjës, ka qenë minoren, por patjetër mbase ka ruajtur gjithë atë hakmarrjen që ka pasur ndaj bandës Lushnjës, pasi përveç vrasjes Bledar Haxhiu të afërmit të tij, dua të kujtoj që një nga krimet e bandës për cilat edhe është janë fajsuar dhe antarët e bandës Lushnjës, por edhe Aldo Bare vet, ishte pikrisht shkatrimi i pronës me zjarr, djegja e shtëpisë së Shkëlqim Haxhiut. Unë përmenda pak më herët atë fshatarin që djemtë Aldo Bare se kishin hipur në furgon dhe i kishin çuar tek komisariati numër 2, furgoni me të cilin lëviznin, çakullonin nëpër Lushnjë, djemtë bandës Lushnjës, ishte pikrisht një furgon që ishte vjedhur Shkëlqim Haxhiut, aso kohë biznesmen në Lushnjë. Dhe më pas për shkak një armiqësie të bandës me Shkëlqim Haxhiun, ata tentuan madje në Mosgaboj edhe ta vrasin, por nuk e gjetën, pasi ai ishte larguar me gjithë familjen, ishte larguar nga Shqipëria dhe më pas i kanë djegur automjetin. Çka dua të them që ka pasur disa goditje në vijimësi familja Haxhiu nga banda Aldo Bares, që mund të jenë përcjell më pas nga Lart Haxhiu për të kthyer në të revansh, për të goditur çdo lidhje të Aldo Bares. Por nga ana tjetër, për të folur për një band tjetër që ju pyetët, unë do i referohesha gjithmonë hetimit Spakut për ngjarjen e masakrës Lushnjës, për ngjarjen e vitit 2017, ku Spaku është shumë i qartë në dosjen me cilën kanë marrë burgim përjetshëm tashmë Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshi, të dënuar me burgim përjetshëm, ndërkohë që për Lart Haxhiun, edhe pse është i akuzuar direkt në këtë ngjarje, është veçuar çështja dhe pezulluar për shkak se ai vijon të jetë në kërkim. Shprehimisht, prokurorët e prokurorisë posaçme në këtë dosje saksojnë që Lart Haxhiu kishte krijuar një grup kriminal për të ekzekutuar Giulio Shkurtin, nipin Aldo Bares. Ndonëse përmendet vetëm Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshi dhe rolet e tyre respektive në të ngjarje, cilësohet nga prokurorët e SPAK që ka edhe personat të tjerë ende të pa identifikuar. Por vetëm nuk marr shkas vetëm nga kjo, për një nivel organizimi që tashmë ka Lart Haxhiu, por edhe për faktin qëndrimi i tij në arrati, edhe më herët përballjet e tij me drejtsinë që ka pasur, e ndoshim dhe material, përballjet me drejtsinë ja ka dalë, ja hedhi paq, edhe pse u dënua një herë për vrasje, fitoi mundi të lirohet nga gjykata e apelit, më pas ndonse u gjen në një situatë ku po tregtohej një 1.2 kg heroin, sërish u dënua vetëm për moskallëzim krimi nga gjykata, dhe ndërkohë vijimi i qëndrimit të tij në arrati, por jo vetëm i Lart Haxhiut, por edhe bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, pak më këta dy që tashmë janë pas hekurave, Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshi. Të gjithë në pandemi, në fakt. Të gjithë kujtojmë që Orges Bilbili u kap në Tiranë, u kap krejt nga rastësia. Orges Bilbili, edhe pse ishte i shumë kërkuar, i kërkuar për vrasje nga drejtësia, Orges Bilbili jetonte i qetë një nga lagjet më të popullora të Tiranës. U kap thjesht nga rastësia një punojës policie që i bëri përshtypje një djalë me kapuç që po lëvizte gjatë orëve të ndalim qarkullimit për shkak të pandemisë. Dhe madje pati edhe një episod ku ai nxori armën dhe qelloi punojësin e policisë dhe ka marrë edhe një dënim në lidhje me atë episod. Dhe pikërisht niveli i organizimit është qëndrimi i tij narrati ka kosto shumë të lartë, Klodiana, jo vetëm për Lart Haxhiun, por për gjithë secilin nga këta persona që ndodhen në këtë listë dhe që qëndrojnë narrati, arratia ka kosto shumë të lartë. Jo vetëm financiare, por edhe kosto në mbështetje qoftë shtetërore, qoftë me mbështetje nga struktura caktuara të shtetit, segmente caktuara të cilët në mos i sigurojnë atyre arratin, u garantojnë paprekshmërinë narrati. Do shkojmë në pak minuta publicitet dhe do të kthehemi në pjesën e tretë për të folur sërish për Lushnjën. Zoti Shala do të na jap një mendim specializuar se si Lushnja mund të kthehet në një qytet normal pa përplasjen e bandave kriminale, dhe do të flasim pas në pak minuta edhe për pesë emrat më të kërkuar të policisë shqiptare. Publicitet.
Jemi rikthyer në pjesën e 30 të fundit të emisionit në shënjestër për këtë mbrëmje. Do të vazhdojmë të flasim për lushnjën dhe për përplasjen e bandave kriminale atje. Zoti Shala, çfarë mund ta ndaloj këtë përplasje mes grupeve kriminale në këtë qytet? Këtë mund ta ndaloj vetëm kapja e këtyre persona që janë shpallur në kërkim për këto vepra penale që kanë kryer. Kjo mund ta ndaloj dhe unë e di që po punohet shumë intensivisht në këtë fushë. Nuk mund të themi se policia ka dështuar në kapjen e këtyre persona, sepse janë bërë 10 operacione, do bëhen edhe të tjerë. Kjo do të thotë që këta janë njerëz që kanë krijuar një infrastrukturë tyre për të shpangur agjencive zbatimit ligjit dhe për të shpangur policisë, por mund të shpëtojnë një herë, dy herë, por nuk do të shpëtojnë dot. As këta dhe as gjithë ata që kanë mbrapa në foto. Po nuk është Provenzano në Itali shpëtoi 30 vjet, domethënë ne nuk mund të themi që ka dështuar policia. Këtu ka për të përmirësuar punën në drejtim të punës me informacionin policor, megjithatë nuk diskutohet. Domethënë puna duhet punuar me burimet e informacionit. Sa më shumë punohet, sa më shumë informacion, aq më shumë është e përgatitur policia për të zënë kurth këta persona. Pra, nëse këta do të kapën, kur them parasin e lushnjës, këta persona, kjo do ta ndaloj për një farkohë, por atje lufta, domethënë hakmarrja është aq e ashpër në raport me ato që ka bërë Aldo Bare, saqë vetëm neutralizimin në këtë mënyrë, domethënë kapja e këtyre persona mund ta ndaloj këtë zinxhir. Unë ne nuk duhet ngatrojmë këtë aktivitet të këtij grupi kundështar. Për policinë e shtetit gjitha palet janë një lloj dhe unë jam i sigurt që po punohet intensivisht për kapjen e tyre dhe nuk ka asnjë lloj mundësie që këta të vazhdojnë gjatë në arritjen e tyre. Absolutisht, në mos sot nesër do të kapën. Pra ju thoni që një arrestim dhe një ndëshkim më pas nga drejtësia, vetëm kjo është mënyra keni parasysh marrim ngjarjet e Tropojës për shembull. Nuk shkon shumë paralelizmi, po goditja atyre autorëve e bëri që Tropoja të sfumojë. Keni ngjujur më për ngjarjen e Tropojës? Nuk ka pas, ndaj rasti rrall ka qenë. Pra, u goditën, u arrestuan, morën ndëshimin, nuk u trashëgua kjo në breza tjerë, ati vepron pak edhe kanuni në aspektin e dytërimeve të palëve tjerë e tjerë, paka shumë tashin, nëse e marim lushen, kjo, nëse do goditet edhe pala tjetër, që do goditet se zban nuk diskutohet, ja ngjarjet janë dokumentuar, prova ka, sot jenë të gjitha të kompletuara, thjesht, do një investim akoma më i madh për kapjen e këtyre personave në kërkim. Në fakt kam një reagim nga avokati i Lajert Haxhiut, zoti Detar Hyjsi, i cili thotë që deklaroi dhe duhet ju informoj me përgjegjësi ligjore se dosja e Lajert Haxhiut nuk ka asnjë provë përveç thënieve të familjarëve të viktimave, gjë që do ta vërtetojmë gjatë shqyrtimit gjyqësor. Zoti Hyjsi, ne lexuam këtë mesazh për hir të transparencës, por kjo është një çështje edhe fjala e fundit i përket drejtësisë. Ne jemi referuar të gjitha dokumentave zyrtare për të ndërtuar të gjithë këtë histori mbi ato hetime që ka kryer policia, prokuroria dhe është duke u zhvilluar tashmë procesi në gjykatën e posaçme. Bajrami do ta mbyllim së bashku. Unë të kam marrë në fakt edhe ditën tënde të pushimit. Pas shpinës time janë emrat e 5 njerëzve më të kërkuar. Policia ka dhënë një shpërblim të majm, edhe pse nuk e deklaron shumën për cilin do qytetar që jep informacion për ta mes tyre dhe Lajert Haxhiu. Në këndvështrimin tuaj, si gazetar që ndjek çështjet e Kronikës, a mendoni se këto janë emrat më të kërkuar edhe më të rrezikshmit për momentin dhe si pas jush, çfarë i bën këta njerëz që të jenë në targetin kryesor të policisë së shtetit? Klodina, të 5 persona të listuar nga policia, vetëm para pak ditësh, pa tjetër që, ose të paktën, u prezentuan nga policia si më të kërkuarit e momentit, ndonë se unë personalisht kam rezerva mbi mënyrën se si u bë publikimi emrave tyre dhe fotove nga policia, pasi ishte një informacion i thatë, ku ndonë se i kërkohej ndihmë qytetarëve, u jepet vetëm emri i tyre dhe mosha, dhe një foto ku për të pestë jam shumë i bindur që tashmë kanë një tjetër pamje të paktën vizualisht nga jashtë dhe nuk ju është dhënë një ndihmë qytetarëve, qoftë edhe një lokalizim
i mundshëm, pasi me aq informacion sa policia ka për gjithë secilin prej tyre, paktën një zonë të Shqipërisë, qytetet ku operojnë apo ku mund të hasen këta prej tyre, mbase për të marrë një feedback më të frytshëm nga ana e qytetarëve, një ndihmës. Dhe po ashtu nuk u publikua as shuma e majme që ju përmendët, është u tha nga policia që do ketë shpërblim, por pa u thënë shuma e shpërblimit që mbase edhe mund ngacmonte ndonjë nga qytetarët për të bashkëpunuar me policinë. Nga ana tjetër, në këtë listë pesë emërore, në fakt patjetër që ka nga ata personazhe shumë të rëndësishëm eksponent botës krimit që unë do veçoja të paktën Lajrit Haxhiun dhe Talo Çelën, jo vetëm për faktin ngjarjeve kriminale për të cilat dyshohen nga drejtësia që t'jenë përfshirë në vrasje direkte si ekzekutor në këto ngjarje kriminale, por edhe për faktin se janë bërë njësor operacionesh policie të cilat kanë dështuar për arrestimin e tyre. Janë më shumë se 14 operacione policie për Talo Çelën, nuk ka mundur dot policia ta arrestoj, ndonë se janë disa masa sigurie tashmë që rëndojnë mbi të. E njëjta gjë me Lajrit Haxhiun, është angazhuar edhe Renea, edhe forcat e ndërhyrjes shpejt, por pa mundur do të ta prangosin. Ndërkohë që sa i përket asaj që ju pyetët, a janë këta më të kërkuarit? Këta janë 5 nga të kërkuarit e policisë shtetit, mes një morie e emrash tjerë cilët kërkohen për krime të rënda në vend. Jam shumë i sigur që edhe nëse policia do të kishte një emër konkret për vrasjen e Elton Mermalit, me atë që ne nisëm bisedën sonde, pa tjetër dhe ai do ishte tek top të kërkuarit. Por gjithsesi, të paktën prezentimi i policisë ishte ky, por ka edhe persona tjerë cilët mund të jenë edhe më të rrezikshëm se ndonjë nga personat që është në këtë listë. Dua ta mbyll me këtë pyetje të fundit. Lajrit Haxhiu konsiderohet si njëri shumë i rrezikshëm, njëri vrasës gjakftot sipas policisë që mbrohet nga një grup i strukturuar kriminal që ka njohje shumë të thella në botën e krimit. A mendoni se arrestimi i tij mund ta dërgonte lushnjën drejt një qetësie të plotë? Nuk mund ta them atë nëse do ta dërgonte drejt një qetësie të plot, pasi edhe nëse do të ishte, gjithmonë flasim me dyshime deri në këtë fazë, deri në këtë moment, ndoshta dyshohet të jetë si drejtuesi një grupi kriminal Lajrit Haxhiu, ende kjo e pa thënë me një vendim gjyqësor të formës prerë, por nuk mund të bëj një prognozë nëse do ta qetësonte apo jo lushnjën arrestimi i Lajrit Haxhiut. Besoj se do të ishte ajo që tha profesori më përpara, një goditje e gjithë grupimit kriminal që ai mund të ketë pas vetes ti, apo edhe grupimeve tjera kriminale cilat operojnë qytetin e Lushnjës për të quar atë qytet apo dhe gjithkënd çdo qytet tjetër të Shqipërisë në qetësi. Faleminderit Armand Bajrami nga 2CNN, faleminderit doktor Gjavit Shala, ekspert sigurie, për gjithë kontributin që dhatë në këtë mbrëmje në emisionin në Shënjestër. Të nderuar televizionistë, ky është emisioni për këtë mbrëmje. Rishihemi së bashku të mërkurën e ardhshme me të tjera histori që kanë të bëjnë me krimin dhe korrupsionin, ndërkohë në përditshmërinë ndjeke të lajmit fundit. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirupafshim.